Kalojmë me një informacion në Maqedoninë e Veriut, Bashkimi Demokratik për Integrim pas mbledhjes së Këshillit të Përgjithshëm të partisë ka autorizuar kryetarin e saj Ali Ahmeti për të biseduar me të gjitha partitë për zgjidhjen e situatës së krijuar. Ndërkohë, lideri i BMRO-DPMNE-s Christian Mickoski i ka dhënë ultimaton Zoran Zaevit për largim vullnetar nga posti kryeministrit. Ai tha se nëse Zaev nuk e deponon dorëheqjen deri nesër, VMRO në orën 14:30 do të dorëzoj në kuvend nismen për votbesimin e qeverisë. Këshilli i përgjithshëm i Bashkimit Demokratik për Integrim ka diskutuar sot për gjendjen politike në vend pas dorëheqjes së kryeministit Zoran Zaev. Zëdhënësi i kësaj partie Bujar Osmani në një deklaratë për media tha se Këshilli ka autorizuar kryetarin e BDI-s Ali Ahmeti për të biseduar me të gjitha partitë politike për zgjidhjen e situatës së krijuar pas zgjidhjeve lokale në këtë vend. Këshilli i përgjithshëm me unanimitet autorizoi kryetarin Ahmeti që të vazhdon bisedimet me të gjithë partitë politike për të ruajtur këtë kurs euroatlantik të vendit, natyrisht përveç atyre të cilët janë në kundërshtim të drejtë për drejtë me interesat e qytetarit, me vlerat euroatlantike, vlerat progresive dhe perëndimore që i kanë njerëzit dhe që i ka ky vend. Ndërkohë lideri i VMRO-DPMNE-s Christian Mickoski i dha ultimatum Zoran Zaevit për largim vullnetar nga posti i kryeministrit. Ai tha se nëse Zaev nuk e deponon dorëheqjen deri nesër, VMRO në orën 14:30 minuta do të dorëzoj në kuvend nismën për votbesimin e qeverisë. Zoran Zaev ende nuk e ka zyrtarizuar dorëheqjen e tij, të cilën e ofroi të dielën e kaluar pas humbjes së partisë së tij në zgjedhjet lokale.